President Trump once spoke glowingly of Comey. Presidenti Amerikan Donald Trump shkarkon drejtorin e FBI-s James Comey duke theksuar se ai nuk mund të drejtojë më tutje këtë agjenci në mënyrë efektive. Është esenciale që të gjejmë një udhëheqje të re për FBI-n që të rivendos besimin e publikut, thuhet mes të tjerash, në një letër që presidenti Trump i ka dërguar zotit Comey, e cila u bë publike të martën në mbrëmje nga shtëpia e Bardhë. Presidenti ka pranuar rekomandimin e prokurorit përgjithshëm dhe të zëvendës prokurorit përgjithshëm lidhur me shkarkimin e drejtorit të FBI-s, tha zëdhënësi i shtëpisë së Bardhë Sean Spicer. Të martën FBI-a njoftoi Kongresin se Comey kishte paraqitur në mënyrë të pasaktë disa nga gjetjet që përfshinin hetimet rreth emailëve të zonjës Hillary Clinton gjatë dëshmisë së dhënë prej tij në Kongres javën e kaluar. FBI-a saktësoi se vetëm një numër i vogël i emailëve ishte dërguar ligjvendësit Anthony Weiner, jo qindra dhe mijëra siç ishte shprehur në dëshminë e tij zoti Comey. Letra e FBI-s u dërgua Komisionit Juridik të Senatit të martën, më shumë se një javë pasi zoti Comey dëshmoi për orë të tëra në mbrojtje të mënyrës se si e kishte trajtuar hetimin e emailëve të zonjës Clinton. Zoti Comey luajti një rol të rëndësishëm në zgjedhjet presidenciale të vitit kaluar, kur Trump mundi Clintonin. Zoti Comey tha në muajin shkorrik të vitit kaluar se zonja Clinton kishte qenë e pakujdesshme në përdorimin e informacioneve të klasifikuara, por nuk kishte bazë për akuzë. Më pas në muajin tetor, pak para zgjedhjeve, ai tha se kishte rihapur hetimet me një FBI kishte gjetur emailet të zonjës Clinton në kompjuterin e ligjvendësit Weiner. Zonja Clinton fajsoi hetimet e zotit Comey si një prej shkaqeve që ajo humbi në zgjedhjet e 8 nëntorit të vitit kaluar.